Njëzë dhe një vjeçare të vllaznisë të dëtuar nga trajneri Fatjon Hasani kanë realizuar një fitore të thellë me rezultatin 6-0 për javën e 18 të kampionatit kombëtar të kategorisë superiore. Ndeshjen e luajtur në stadiumin Rreshtit Rusi, Kuqe Blute kanë dominuar tërësisht. Loja sulmuese është përblyer me shënimin 6 herë në rrjetën mike, ndërkohë që gardiani Kuqe Blu Antoni Shkoza e mbajti të paprekur portën e tij. Me këtë fitore Kuqe Blut ngjiten në kuotën e 39 pikëve, 3 më pak se sa Bylisi kryesues. Ishte një ndeshje letër e lehtë, po futbe formacionin më të mirë. Edhe shënuam shumë gola sot, edhe ishte që i bën mirë ekipit kona psikologjike. Edhe ndeshje të tjera si kena tash që ti na gati për ndeshje të tjera. Kena kampionat edhe 7 javë kampionat, edhe kena disa ndeshje decisive jashtë me Dinamon, me Apollonia, dhe duhet të marrim këtë ritëm që mos lajmë ekipet tjera më shkujt më. Duhet më këtë rritëm, do të ecim me fitore deri në fund, që kena mos ndaj me rivalt kryesor që kena ndeshën në Ballshin tu, dhe ndeshën me Kuksin atje dhe Laçin e kam jashtë në transfer ndeshën e fundit, po gjithsesi as ata s'po gabojnë, edhe ne duhet më mundu që mos me bë hapa fals më, sepse dalim direkt prej luftet. Ajo që vlen të theksohet për ekipin U21 është se krahas elementit me përvojë që tashmë është kontingjenti i ekipit të parë, trajneri Hasani ka filluar të ripërtëri skuadrën me element të rinj, duke garantuar kështu të ardhmen e këtij ekipi.